Betim, pritje! Mos dil! Kur do më zhojnë dojtë, se e fa po pas e hire. Eu bre gërë, se pa shat lumin Allah. E zheri e bre. Çka i ka lyp këto? Jam tu lyp shpin e një shoki tem. O, Demiro! Ev, ev, Hasan. Prej si je bo mik me Alin, ka gja një farë trimi, po më kallzon. Cili është ai shok? Petriti, Petret Gashi. Se boll ke mo, vallaj na kanë lodhë. Vallaj neve na kanë lodhë. Që të shpirtin na kanë pru te huna. Edhe edhe mu, edhe unë jam i qëtujt, edhe unë jam si ju. Petritin edhe Lulin i kanë vra. Që i ka thu o burrë? Kush të tha ty, ku pe din ti? Qysh nuk jam ko bash mirë me të kallzu drejtën. Tonë ditën veç më ka kojtë sot. Pse, moj? O, këto, këto. Jo, Hasan që e tranu. Ha? Thuni Salihit mos del një herë prej shpisë. Pse? Pse që më bo? Se është rrezik me marrë milicia me çu në burg. Mos e shkel grunin ej! O bereqeti i Zotit! Ej, vi sot bënja venin dikun, nesër me ferk sa bojt unë e O Hasan! Haj! O Hasan! Këtë merr dhe këtë qerë, o Hasan! Ai tu kena konë, tu kena më bon. Shfry, shfry. Qysh me milicia kanë marrë babën? E ti pse s'bajshe diçka? I kanë vra shokët ujë. Kanë kanë vra? A po kallzon tu, a po marr po të çoj stanica? O vëllai çom ku du se as nuk di çka të kallzoj, as kam çka të kallzoj. Unë s'kum pa kurgjo. Punët e mia kjo është i kryna për ora, jam tu shku në shtëpi. Qyre, qyre shqiptari. Ko çka? Korrel se tingilingiling me cingare. Kush bre? Me ordon e m'jav kallë sufat e më i roku më në atë. Shumë sa, sa më kallzoj. Pak ma herët e pash Hasanin me kallash. Diçka kalu puna. Ti po kallzon krejta. Hajde ditën e mirë. Ja, more Salih. Diçka më ka sillet e pështillet me të madhe. O, mot jo pështjell tu o, Demir. Ja, që tash me temel kalu. Pse çka ka? Te luta? Po, bine, a di çka? Shkoni, prej që sa ju dhe thuni drejt. Më ka çu Hasani, jav jep. Qare s'ka pe va. Bukën mos ma përmen. Hajt, hajt, e mirë. E mirë, Alia i miri, po. Që Alia? Ditën e mirë, Genc, ditën e mirë. Kanë me burë, kanë mi vra. Kanë, që tonë që beshe. Mu kanë me m'vra, a lut, mu. A je, a si je? Mirë, jo se jeni, a jeni mirë. Hajde, hajde hina. Babën bre, e kanë marrë milicia. Kur more e morën?